Një makinë u përfshin nga flakët në zonën e Shirokës në Shkodër. Automjeti pas një aksidenti rrugor përfundoi në anë të rrugës, ndërsa u doq nga flakët si shkak edhe një defekti elektrik. Persona që ndodheshin brenda automjetit, bën të ditur policia vendore Shkodrës, kanë arritur që të dalin me shpejtësi duke arritur që shpëtojnë, ndërsa ndodhen jashtë rrezikut për jetën. Të aksidentuarit janë dërguar në Spitalin Rajonal të Shkodrës dhe sipas burimeve, ndodhen në gjendje të mirë shëndetësore. Më njëherë në vendngjarje pas aksidentit dhe djegjes së makinës mbërritën forcat e policisë dhe forcat zjarfikse. Këto të fundit bën të mundur shuarjen e flagëve në automjetin e aksidentuar. Nga hetimet paraprake dyshohet se ky aksident ka ardhur si shkak i mosrespektimit të rregullave të qarkullimit rrugor. Policia dhe efektivët zjarfikës janë duke hetuar për të nxjerrë shkaqet e plota të kësaj ngjarje të ndodhur në Shirokë.